Grazie a tutti. L'altro tempo, koha tjetër. Erdhe të më thuash se fjala është e ajrt e nuk ka formë. Premtimi është një lojë. Se qeni dhe njeriu janë njësoj. Erdhe të më thuash koha të plak me hile dhe rrudhat në ball ti dha ti nxisht. Duke të thënë fjalë dashurie. Po më qënë fjalë hon më hon, se ku harin ngusht në pulsin tënd. Në eter, një kohë tjetër po vjen, koha jote me një tjetër diell, me një tjetër hën. Allora Agnese legge l'altro tempo in italiano. L'altro tempo di Nicole Loca. Sei venuta per dirmi che la parola è vento, che non ha forma. La promessa è Giove, che il cane e l'uomo sono identici. Sei venuta per dirmi che il tempo ti invecchia barando e le rughe sulla fronte te le mette furtivamente, sussurrandoti parole d'amore. Mi hai inviato parole che balzano da un abisso all'altro, che il tempo rimane stretto al tuo polso. Nell'etere un altro tempo sta arrivando, il tuo tempo con un altro sole, con un'altra luna. Grazie mille. Grazie. Perfetto. Adesso leggi l'altra. La mia seconda poesia. Ho visto a mezzanotte. Kampar në mesnat. Kampar në mesnat, qiellin mistik për tokë të shtrirë. Mbi të yje deshin me frymë dhe shkonin e vinin mbi një të fshehtë. E mira flutura mbushin me ngjyra një hapësirë të zbrazë. Kam zbritur shtat shkallë nën shtat hjeqesh, kur rrit përplaseshin në breg si dalg. Kam shkiru me këm, hien ti me peng, sa po merë dhe i pran, e shkela padhimi. Ho visto a mezzanotte di Nicole Loca. Ho visto a mezzanotte il cielo mistico steso sulla terra. Su di essa le stelle si ubriacavano con l'aria e andavano e venivano sopra un segreto. Migliaia di farfalle riempivano di colori uno spazio vuoto. Sono sceso per 7 scale sotto 7 ombre di cieli, dove le nuvole si schiantavano sulla riva come le onde. Ho calpestato la mia ombra ostaggio appena mi si è avvicinata. L'ho schiacciata senza alcun dolore. Grazie.